Autoriteti Portuar Durres ka hapur garën për të marrë një shërbim konsulent që do të shërbej për projektin e detajuar teknik të portit të ri tregtar të integruar të Durresit në Porto Romano. Afati për përgatitjen e ofertave është 9 korrik 2021 dhe konsulenti do të asistojë për 8 muaj. Pak ditë më parë qeveria miratoi edhe zgjerimin e portit të Porto Romanos me territore të reja. Projekti do të përfshijë ndërtimin në zonën ku ndodhet sot porti energjetik të 4 terminaleve, një për mallrat e përgjithshëm dhe dritrat, një për materialet e ndërtimit, mineralet dhe qymyret dhe terminalin e mbetjeve. Ndërsa terminali I udhëtarëve do të vijojë të qëndrojë stacionuar pranë portit ekzistues. Në total, dizajnimi I projektit të portit të ri tregtar do të kushtojë 9.5 milion euro dhe pritet të përfundojë brenda 8 muajve, duke I hapur rrugë nisjes së punimeve brenda vitit. Projekti I portit parashikohet të lidhet përmes një linje hekurudhore me zonën teknologjike të spitalës dhe lidhje direkt me akset kombëtare të zonës dhe pjesën logjistike të Shkozetit. Njëkohësisht, me nisjen e punimeve në zonën e Porto Romanos, pritet edhe shndrimi në port turistik I atij të Durrësit. Sipas burimeve zyrtare, ndërtimi I portit të ri tregtar do të kushtojë 500 milion euro dhe mendohet të jepet me koncesion për të ndërtuar me burimet financiare private, ndërsa mbikëqyrja do të bëhet nga Autoriteti Portuar Durres. Ky tender mbështet përpjekjet që qeveria shqiptare ka nisur që në vitin e kaluar për të transferuar shërbimet e përpunimit të mallrave nga porti aktual në Porto Romano. Ndërkaq, në portin e Durrësit, I cili është një ndërmarrje me pronësi publike, operojnë shumë operatorë që ofrojnë nëpërmjet kontratave koncesionare shërbimet e transferimit të ngarkesave nga anijet, sigurinë, remontet dhe shërbimet të tjera portuale. Këto kompani janë private dhe kanë kontrata shumë vjeçare me portin e Durrësit. Burime me Ministrinë e Infrastrukturës bëjnë me dije se shërbimi I përpunimit të mallrave nga porti I Durrësit në Porto Romano do të skalojë pa kontrata koncesionare. Kjo, pasi operatori që do të operojë në Porto Romano për të nxjerrë fitimin e investimeve, do ta zgjidhë vetë mënyrën si do t'i ofrojë shërbimet. Mosqarimi I kësaj pike rrezikon një numër të lartë padish në arbitrazh për prishje të parakoshme të kontratave. Në vend të portit aktual, Kompania e marrë nga Emiratet e Bashkuara Arabe do të zhvillojë një port jahtësh në të cilën do të qëndrojë edhe shërbimi aktual I transportit ndërkombëtar të pasagjerëve dhe një kompleks me rezidenca të ngjashme me Dubai Marina.